Doja shumë ta provonim, ta ndronim rolin. Për shembull, sot jam podcast me ty. Hajde një 2-3 pyetje vrej na marrë. Patjetër, me shumë kënaqësi, me pa kështu një piftume më speciale. Bëne hyrjen. Me hyrjen, okej. Po, komplet. Du ta shohim krejt se si është Nahari në pozicionin e moderatorës. Patjetër. Atëherë përshëndetje për të gjithë ju miq se jemi në podcast. Dhe mirë të po takojmë edhe sot në podcastin tonë të radhës, i cili po e them kështu spontanisht është podcasti më i veçantë që e kam zhvilluar ndonjëherë me një ftume shumë speciale. Kam shumë kënaqësi që sot pranë meje me pas gazetare, moderatorën edhe shumë gjëra të tjera jashtë kësaj, Saranda Bujupi Roma. Sarand, mirë se erdhe. Mirë të gjitha në studion të teme në podcast. Çuditërisht e ngjashme. Një hyrje fantastike na. Me çka fillon podcastin? Me çfarë pyetje ka për më shumë? Pyetja kryesore që e filloi podcastin, zakonisht kur i kam si mdhansat, është përshkrimi i familjerisë tënde. Çu kanë kaluar ata fëmijët tënde? Mundesh me ju përgjigj ndërkohë. Po, shumë mati është më i Nahar. Jo, bre, se e kam harru. Jo, po mundohem të përgjigjem në këtë pyetje shumë sinqerisht. Fëmijëria ime i ka pas krejt ngjyrat, jo shumë e bukur sa fëmijëria ju i tash, sepse nuk e kemi pas luksin edhe mundësitë e realizimit të gjitha dëshirave tona, por kemi luftuar shumë, ka qenë e këndshme sepse kemi qëndruar në ambientet jashtme më shumë se sa në të brendshme, siç qëndrojnë fëmijët tash me teknologji, me telefona, me iPada. Na prej shkollës e vetmja gjë që kemi bërë është me gjuh çantën, me kry tyrat, me hangër drekën, edhe me dalë jashtë deri kur është rësu dita, me lujt me shokë dhe me shoqe, edhe kemi qenë shumë dashur, shumë të lidhun, ka pas shumë dashni edhe harmoni mes grupit, lagjes, jemi mbledh lagje, ka qenë një fëmijë shumë ngjyrshe, por nëse mendojmë këtë pjesën e luksit, siç e keni ju, nuk e kemi pas.